S'po tani ato, be mua, be dhe burr, pse mërzisni kot? Mirë, okay, komentoni ju kush ta una profesori. Pi shifi komentet. Ti or ti Fabiola, ti se. Mi shifi komentet, shifi komentet. Ore the ti ore po. Ore Nazar, çu berdi, nga umbe. Ha mor, shifi komentet? Ça të bëj? Normal që Fabio tha, do të gjithë. Prita sot profesor mos vite në njonit në atë karin po s'erdhi. Oh. Me sherre ti je? Edhe kjo ka ndodhur. O Diona vëlla më thanë do të dalë kena ardhë do të vim dil vetëm dil më thoshin mu. Ore pederast, nuk jam nga ata që s'dal unë. Po aje që vje. Ju shkova, nuk po në ka privat apo në në kështu në publikë? Në privat, në privat. Të thanë privat dil se erdha dhe s'erdhi? Oh, do do vetëm dil tha se do të marrim peng tha, do të do na kërkosh falje tha. Qia motrën, pidh, u bona merak. U shkova tek pull me 45 shok me vete. Edhe tani do ju shkoj unë atje ku janë. Po jo, jo me internet. Pa je zanë me njerëz që bëjnë pjesë TikTokut? Po me çajnë pjesë TikTokut me me pijanec bythqira që s'dinë as çfarë flasin as çfarë bëjnë. E ja tregoj unë tani e mrapa këtyre. Ja u shi motrën në gojë. E prandaj s'hyna dje fare, s'di shumë. Po pra se thanë komente jam i stresuar, thash po hajt ke hallin tuja. Nëse nëse merri gjërat me qetësi me sportivitet. Jo, sot sot e kishim pre biletën, kush do të që do vite me atë. Kush do që do vite me atë. E kam pas biletën e preme, vetëm vajtja. Po, ai është aq bythqir që s'ka ai kush i vjen atij. Po, do t'i tregoj unë atij se kush kush është t'ja prekësh familjen. Se hasmit plumi nuk ja nalo dot. Hasmit gjun plum. Edhe mu hasmi plumat e mi nuk m'i nalo dot, po gojën, gojën ta mbyll mileti dhe ty do ta mbyll për gjithmonë. Për gjithmonë do ta mbyll gojën, o kurvë mashkull. Për gjithmonë. Jo vetëm ty, po krejt aty në motrëqirave që menojnë që mund të shajnë e mund ta prekin familjen, a kupton? Kaq internet, internetin e përdor vetëm për të tallë karin, për të nejt pozitiv, rri me shokët e mi, rri bëj me gallat, s'e përdor unë për t'u bo as gangster, as për të bo emër. Po, do, do shihemi shumë shpejt. Më na falni çuna që. Merri gjërat me sportivitet o Nazar edhe mos Jo, jo, si sportivitet o vëlla, unë asnjëherë s'i kam rënë. Mos mos po ashtu vëlla. Janë gjëra që unë di profesor se vi nga i familje që në qafë s'i bim kujt. Në hak s'i hym kujt. Po hak pa marr nuk lejmë, a kupton? Kështu që Ty bravo të qoftë. Hera parë një që kam dalë nga vetja, a kupton? Hera parë, jam 36 vjeç. S'kam shajt kurrë njeri në telefon, po. Më erdhi deri këtu, a kupton? Kurrë s'kam shajt njeri në telefon, kurrë në jetë, jam 36 vjeç, kurrë. A kupton? Po më erdhi këtu. S'ka më, ka mbaruar i film. Veç na buni Allah se ja u prisha terezin. Po Fabiola, jo, sa, jo, sa bileta ke, ke sa bileta ke shit? E, kam, kam një mesazh për Klevisin. Olsi më fal, ha? Thot Sherif Kadriu, thot thuj Klevisit në qoftë se nuk të bi makina, unë dhe Mima do të blejmë një makinë familjare, do e ndihmojmë djalin. Kush Sherifi, Sherifi nuk ka pralla, ka fut bilet për gjithë çunat që jemi këtu. Sherif Kadriu vëlla është një djalë shumë i mirë që na ka respektuar të gjithëve. Po çdo ja e thot. Ore Pablo. Që e ka thënë vetë për zotin, po thot. I tham unë, a me vërtet që t'ja them Klevisit? Më thot, po. More vesh e Klevis. Faleminderit. Faleminderit dhe Sherifit edhe Mimit. E rujtë zotit për vetë. Kështu që tani ti e ti e fitove makinën, mbase s'e fiton këtë tani, mbase e fitoj unë. Ta fitoj kush do, kujt i bjerës. Po mbase e fitoj unë, se ti a e fitove një makinë tani, tani mbase e fitoj unë ose Nazari. Jo, e kanë marrë 77-ën, vëlla, nuk Kush e fitoi makinën? Jo, se ka fitu kush e vëlla. Ça fitoi? I blen ai makinë. Do t'i blej makinë në momentin që nuk e fiton këtë. Ky ky e ka të fituar makinën, kështu që tani ky duhet të thoj, Inshallah s'më bie mua o çuna, inshallah u bie juve. Kështu duhet të thoj ky tani. A ata thanë të dy, po se fitoi makinën që është O që unë kam ra gusht, po ja merr kush këtë numër Klevisit. Ça është? Vëlla, a kaloi, o Klevis, kaloi biletat në emrin tim. Ë? Kaloi emrin, o vëlla, kaloi biletat e Klevisit në emrin tim. Nuk kalohen dot ato, ti ka paguaj vëlla. Ore vëlla, biletat e Klevisit, që Klevisi mos të fitoj, se makinën do t'ja blej Kadriu. Po. Kaloi në emrin tim e të Nazarit vëlla, na i ndaj biletat e Klevisit. Po, po s'është dakord Klevisi. Po ai e fitoi makinën familjare, çfarë do me ai vëlla? Jo, po nuk i ra, do bëj pjesë në shorteo, po nuk i ra makina. Ue. E di, e di, s'mo. U Klevis, do na japësh ne biletat ato? Nuk jam. Ore pritë, ata thonë po po s'fitoi makinën që ka Fabiolela në shorte thotë unë. Nuk janë këtë numër, jo. Mirë, në rregull ti. Ore ti fjalën fjalën thoshe re pa, nuk ka gjë. I be tëndën. Biletat i kam aty, kanë edhe lek njerëzit vëlla. Ore kush do dali Klevisit ja mori këtë biletën o çun. E ora jo një katër. Ora sa biletat kanë ngelur. Ora jo një katër djem kam paguj lek o vlla, edhe nuk shkruani në WhatsApp, keni paguj në Revolut lek, edhe nuk shkruani në WhatsApp. Shkruani në WhatsApp vlla se s'kam si va jap biletat. Ore 3 300 euro t'i kam dërguar unë në Revolut. Ore. Ore ti po vlla, po kanë dërgu tani në IBAN, në IBAN, i kanë dërgu tani ka një dy orë. Në IBAN jo. Më IBAN o vlla. Në IBAN, orë, te i ka shu, te i ka morë biletat tuja, vlla, se ka ne. Por, po. O, në një ishin kanë met. Po ti ngeli 160 të vlla, ko vlla kena 4 ditë, vetëm jo, jo. të Klevisit kena ble 20 biletë, më shumë. Jo, ti ka ble 8, Klevisi dy copë. Si dy? Po pa pyetje. Por ja për sonte. Nuk kam blerë unë gjëra, më kanë dhuruar njerëzit. Burrash për sonte si thoj njerëzit au si palesh robot dy copë kanë marrë sonte. Po e Klevisi vëlla, si dy dy copë ka gjithsej Klevisi? Po, një Mima, një Loli. Si po këto tjerë që thoshë për Klevisi? Po janë këtë rrena për kokë time. S'ka paguaj asnjë lek, o vëlla, asnjë s'ka shu, vetëm mesazhe kot, më blloku në WhatsApp. Po do pe usa i ka ble Klevisi. Po DPU-sa ka vu emrin e vet parë, pastaj ka vu D, Klevis mrapa. Quhet e DPU-sës ajo. Po po, ajo është e dopes. Ai mund të bëjë çfarë don me biletën e vet, vëlla. Ajo, japi, ajo është e dopes, vëlla. Japi kujt don. Ai pavarësisht e ka po, vu po. Klevis, mbase ai e ka bë për Klevisin, por a thot Fabio merr Klevisin, unë nuk e di atë punë. Unë duhet me marr DPU-sën të parin telefon. Po normal, ka vu numrin e, ka vu numrin e vet. Kam 10 bileta unë, na streso tani prapë sonte vëlla. Se po na streson shumë. Ti 10 bileta. Kam 10 bileta në total, që janë blerë, që i kanë kollitur njerëzit për mua, kupton? Okej, mi thuj numrat. Po i kam këtu numrat me foto. Okej, më thjerri t'i shoh. Nga të dolën 10 numra aty, se një ta ka... 10 kam, o 10, se s'ishit mbrëmë juve. Isha unë me Fabio Lalën këtu në live. 10 numra ka ky Fabio? 10 numra kam unë, që më janë... 10 numra ka Klevisi? Unë po, un po. di se ka ditë copë shkrujtën vlla, kështu se sa ka kështu bësh Ta ti kam, kam ti. Ta ti kam, unë kam 10 sot, ti thua ti. Qa dy kam, unë kam 10 bileta, janë kollitur njerëzit, o vlla. Po kush ja bleu biletat vlla? Kush ti mori biletat ashtu? Po populli. Po kush? Kanë dash vet. Ore unë e di se Mima Dy i ka do pe usa, daler, daler, prit. Dy i ka që mi ka bler do pe usa. Dy i ka Usa i ka për vete, Një loli 5. Apo jo? Një loli po dy kush i ka bler? Janë dhe tjerët i di Fabio Lala. Po le Fabio, ka mundësi vlla të tregohesh pak korrekt sa bileta ka Klevisi? Unë jam shumë korrekt. Një i ka bë dhurat Mima, që ka shkruaj Klevis Çela nga Mima, e ka dhurat. Kjo do me thonë është e Klevis. Mima ka dy bileta vlla, dy bileta. Po, më fal, dy bileta, më fal, më fal, dy bileta Mima. Di, di, djali, di. Se ma shkrujti po? këtu, di thot ka di. Po po është e vërtet, po. i ka Mima i ka i ka dhuru dy di bileta. Katër. Edhe një. Jo, jo, DPU-sa nuk quhet vlla se DPU-sa pa kishte bë dhuratë ty. Dopeusa, po të ta bëj dhuratë ty ve emrin tënd të parin nga Dopeusa, jo Dopeusa Klevis. Po si ky Dopeusa, po, po pse s'ma bleu mu i bilet ky është? Jo, mua ma ka bler një. Si një ty, një Klevisit mua si Jo, ti profja nuk ta ka ble, ja bën në gol se ishte nis për Jo, Klevisin, unë ti ja jam bën bëra në gol. gol, punë për mua, jo. Po pra bën në Po gol ti. Po. Dopeusa, pse s'ma bleu mu një ti është? 24, 48, 108, Jo, valla, 117, dyve ju ke blerë, mos 277, ke blerë. 88. Po, E, po. po dale Gjërat çik, e e. ujtë, valla. Ore dale çik ti Fabiola, se këta si ishin mbrëmë. Dje. Nuk janë gjëra të mira ato, valla. Pa i mi emrin Jemi Tirona shokë gjithë të tërë. ditë. Ti ka shu lek për zotin, nuk i ka dërgu. Po ti the i çoje. Jo, nuk thash i qoj, thash, atu jam unë, po s'ja pranon, nuk i ka shu rëp Tirana. Gënjen ky ky gënjen vlla. Po vlla, shohim Tiranën Ore këtu, thirr mor, mes vlla. publikut tu vlla. O Tirana, na shkruaj pak ta shoh me ta gjaj mesazhin tënd direkt. Më shkruaj Ore pak. Fabiola, mos gënje vlla se s'kemi. Po ja të më shkruan vlla ta, ta vërtetojmë. Po pse gënjen vlla na the këtu mes lavit? Parë mbrëm, si i bie se ora 2, e 22. O, perdi djali, do bëj pompa djali. O djali, ku je ore? Ardhëm, po Ke Tirana blerë ka bileti drejta, ka djali për paguaj. Klevisin apo s'ke ble? Katër pas e Klevisit, ta ka paguaj një Tirana. Jo, jo, kam 10 bileta unë vlla tani. Ça? Jo, po 20. 10 o 10 i kam me screenshot tu. O vlla, Okej, okay, ajo DPU-sës nuk quhet o Klevis. Nuk quhet o prof se përderisa DPU-sa ve emrin e parë të vetin, mrapa thot Klevis, unë nuk mund të them e ka fitu Klevisi, unë them unë duhet marr DPU-sën në telefon. Po, po. Kurse për shembull Mima e ka vu Klevis, po nga Mima, unë duhet me marr Klevisin për update. Bravo. Po pra, S'kam nerva fare po. Po lëre mos u mërzit o Klevis O çke. big man. Lëre me Ka sportivitet. marrë sa dush. Nuk kam 10 bileta, ai thot. Faleminderit nga respektu një 8 veta deri tani. Tet cop ka marrë Olsi, po. Po unë sa kam 7? Duket se ti ke 7. Shoh. Ka dhe baba Aljani, ja kanë fut sot, se di se kush e Jo, ka fut, e ka fut tabakino. çuni. Po pse Daje, ke daje. adresë të re tabakino? Ai i vërteti se të bën follow. O të të zëjam i mbrëma ver. Po unë o Nazari e fitoj makinën o burr, çfarë A ka qenë diskutojmë sot? puna një. Ore, po si ka mundësi or Unë burr? i fitum jam mi e prova, bllokum si ta PayPal-et o fitosh pro. ti si unë, prap. Mi I bllokum fitum jam, se PayPal-et, edhe si ka po mundësi? fitove ti, i fitum jam. Bllokohen o Fabio se në ajo që bëhen shumë lëvizje të shpeshta. Po pra. O të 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 bëna follow tabakino. Hym lej ditë live që do të shtohet. 1, 2, 3, 4, Kur 5, bëj zemër, 7, ose bëj Jo, story, kam të 10 të son, të 10 bëj bileta. repost. Ore çfarë thotë ky ka 10 bileta se na fiksoi o vlla. Po qa Po djali, se di se ku i djali dalin është, 10 se i muhabeti. Janë 5 gjëra, një tek, ai kap atë tekun. Po kam 10 bileta se si ishin mbrëmë të dy vlla, isha unë me Fabiola për zotin. e madh. I ka atë ka ato gjërat e Vetëm një thesi. bilet ka marrë mbrapa o, o Klevis, vetëm nga Tirana. Vetëm atë kap ai prof. Atë e ka. Numëroj, s'kam nerva ti numëroj vlla. I kam 10 bileta unë Fabiola se ti ke thënë me gojën tënde, s'kam thënë unë. Ta Ti je zoti shorteo. Ta bash o o big show, po ta postojmë edhe pse mos ta postojmë direkt. Ta rrit zoti gocën. Po shoh Blunas. Blini na i numër o blini. Shop Lunas ma bleu mu i numër par dje. Edhe Altin Mejdani i ka paguar, po thua ti si ka paguar. Fabiola. Rëp të shtëpisë Altin Mejdani se më ka dhënë asnjë Alti, lek. I ka Altini po paguar, i i ka kishte dhënë, paguar. i kishte dhënë 400 për 4 bileta. Altini është Altini ka hull gjithë pasurinë o shok, pret ti marri mrapsht, ti thu Altini. Altini ai pesi kishte bë karaullat atje, dun lek ato. Po jo mos e hedh Altini zgënjena. Altin Altini Mejdani zgënjena. i Altini jap do për 200 euro i Pa bën vet ti punë, nua, ble sa 5 vet pllaka. Altin Mejdani vlla. Ta thuti. Kur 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 njeriu është të investu Klevis, është halli i madh të nxjerrë lek. Se Është hallë del shumë more, jo i çik. del nga shtëpia me 10000 ti. Dy janë ne, një ne, pesë, te, tre. Ja profesor se si Ti të no ikin. Fabiola, s'kam 10 Fiks. bileta unë. Jo, nuk i ke. Ore një sekondë profesor, se nuk Po, je ti si i i ke, zoti. o vlla, nuk i ke. Nuk je ti i zoti shorteut o vlla. As ti, as unë, as Nazari, as një. Na publiku. Nuk i ke o ti shumë. Private Fabio profe si, Lala si e nuk ka. A bën me pagu kesh. Po kesh, Makinën, Fabio Lala e Po, ka. profe. kesh si e paguan, si ta Se paguash ti, kesh. o profe, ti ke bo vetë Vetëm t'ja nisësh me Makinën, Western se Union. Çka e shorteun. O, profe, Tani Fabio Angel. Lala kam 10 Po. bileta po jo. Ti ke bo vetë shtëpi private, a e ke pa, a e ke vënë re që s'maro kurrë vlla. Fabio O, Lala va, kam 10 bileta po Unë jo. e kam nisur, kam me fjalë, Vlla, ka i ka bilet, gati di 4 bileta vite ka. Mirë, zi e shik s'kam numrat, mbaruar zi shik akoma. numrat që kam Ke zgjedhur. shtëpia unë, jonë zi në institut o profe që Ja, Ja ka të ti shtëpia. them unë. Po, Nuk ja ka të ti mbaru them unë. kurrë o vlla. Ja di bileta nga Por e Mima. vetëm beton, fut ale, i bok te, Po. ta Ja shtojmë i bilet nga Loli. Nuk Ore u dali një mbarojnë sekondë kurrë, pas se ta vetëm dalin stelon, gjona. dali një sekondë po. Kështu që dhe ati të shkretit vetëm i del në Ore, gjë. po çfarë thua, jo po do merret me Klevizin ai. Seriozisht e ke ti? Më të paraqit çik numra ato të biletave që kam unë. Që më kam Po i thash, shumë njerëzit, më i kanë thash paguar djalit unë atë ditë që, që rrife hekri sa është i nxehtë se po hi- po u mbyll live s'ka më. Po se se dia unë që ashtu, po ky kështu beson ky, o vllai, ke parasysh? Beson ky direkt, po thotë ashtu. Ore Fabio Lala, Po na ta tregon makina, numrat, qa valla, si s'ka kleti jam brazer, në s'ka si klet. Për herë deri gjo, po qa thuhet dhe në. Juventus, në institut kam jetu, kena shkuar e vjetër. Nëse unë do iki, Nazaro, Ike ti u. ika valla, ika ika. Ika se Sa do të ina çojmë Ja, nesër, i shumë se do të nesër shpejt. Do të çojmë shumë shpejt nesër. Mos t'ju le vetëm se më erdhi keq edhe dje për Fabio. Jo, më mos e vrit menën Dje për isha i zotin, kur stresuar ban. fare, s'kam dash as Or, faleminderit me thënë drejtën se për zotin. Po që unë unë i thash edhe Klevisit pra, faleminderit shumë se kam prit nga ju tre se të më ndihmoni kaq shumë për këtë gjë. Po qa thu më Fabio, nëse jena shok vetëm Inshallah tu bina i gjë se do më provoni se sa mundësi të kem në unë për ju, kurrë inshallah mos ma pashin nevojën. Por këto tjerët që çdo go fonte, çdo gjë, çdo gjë, çdo gjë, çdo gjë që bëjnë, i thirrin Fabios dhe Fabio ka kontribuar gjithani, këtu e mrapa ta harrojnë pak të një minutë vishin live si, si, si kur erdhi Laçiani, 5 minuta po erdhi. Kurse këto la, këto njerëzit që bëjnë live çdo ditë e dalin e kërkojnë lek, edhe në privat se dhe bëjnë bamirësi në privat, heqim Laçianin se i ka bërë Po gjithmonë. Fabio, ti as e kupton tani, as e Publike? kupton ti si është filmi. Jo, më ka, ka ardh, a dim se o zemra vllajt. Më ka ardh momenti që vllaj unë si Fabio Lala kam dhënë lek, më kanë i kanë i kanë ra telefonit o Fabio jemi tu bën një bamirësi për një, nuk më kanë thënë as emër as mbiemër. Kam thënë vlla, shinshja eme, e dishin kë Bruno Market Milot, di vëllezën si janë, merrni. I kanë marrë sa herë ka 300 euro, kush mi ka ra telefonit. Unë sot se di se ku janë as ato lek. Ta them Po, Fabio, sinqerisht. gjë, gjë. E Por, kupton ti këto se lloj njerëzish do morin prapë në telefon, po do hajnë një shamë deri më tuam tuam. E ne të va tham drejt për drejt se do u shaj, mos mi bjerni më telefonit për privat. Po Fabio, e kupton ti se neve kaçja drejt, jon, kaçja jon, këto oraret e vona është bë problem për TikTokun apo se kupton? E di gjithanej folët, gjithanej. A se kupton se jena bë problem, është shok, këta, këta thojnë kur do kapen këta, është shok, mos t'i shohim më, kështu të Po rrinë, s'ka kështu. shans, se na s'kemi pse kapmi njëri me E ke tjetrin. parasysh? Unë s'kam se hin në punë tonë, ti as në punë teme, as njëri tjetrin, na jemi Ne krejt për kapemi shef, vetëm me kënaqshmi. Klevisin, vëlla. Po, Nuk Klevisi, kapemi me njëri tjetrin, le. Klevisin Edhe e kemi. edhe me Klevisin kapemi për shaka, për qefyre, Po për çfarë gjëra po them, pra budallapa. kapemi deri sa i ikim nga live-i, vim prapë, ne nuk rrim dot pa njëri tjetrin, kështu që mos e marrin me herë këne. Shihni, gjeni në histori ju. Mos u merrni me Fabio Lala, historinë unë tonë. kam biletën me numrin 24, biletën me numrin 47, biletën me numrin 73, biletën me numrin 108.